ku rikthyem live në këtë pjesë të dytë të Fan Clubit, ku do të flasim për ndyshen më të përfolur të këtij edicioni, po flas pikërisht për Egli Gjesin, dhe duket sikur gjërat po ndryshojnë sepse jemi befasuar pak nga deklaratat e Gjesit, ku thotë se ai don të rri me të, dhe disa deklarata dhe fraza të tjera që kanë thënë njëri tjetrit edhe gjatë publicitetit të Prime-it të brëmshëm. Kështu që shohim një klip që të jemi të gjithë më të qartë dhe më pas kthehemi për ta komentuar. Po tutna mos po shkojmë apet më vëlla çati çat gjendje edhe s'është mirë për asnjëun. Betohu për kokë të Blerinës që nuk ke lojë me mua. Këtu në zë që s'kojmë. Jo, kokën e Blerinës betohu. Këtë Blerinës ka. Kupta, me jenë në rregull, bërë pak, të përqyri. Pres, befasohem nga ti. Nëse ti më thu, unë du të kthej me ty, unë du t'jem ndryshe, tu kam ndryshe nga të tjerët. Cila është me? Me shkua për një gjendje që më bërë. Po t'ja, mund është bësh një gjë të bukur për mua. Po, mëre, se ju... Fillo bëj nga pak, kur të mundesh. Ti s'ke pa një version të Eglit kur bën një gjë të bukur për të. Ti ke parë vetëm versione kur vetëm i bie Eglit dhe e bën për të qartë dhe i vërtet, edhe e shan. E ndjej momentin e bëj. Ti thu kota që unë du me qenë me ty, unë du të kthej me ty. Se ti nuk do, se përderisa... Atëre, pse gjenjus, ajde më puth, pse gjenjus të fikime? Pse? Pse shkojnë aprin akon? Pse? Nëse nuk ndodhin ato që ka ndodhur, nuk shkojmë në asnjë vend. Mas ma qëtë gishti pa ditë me një. Në rregull. Ja ku rikthyem, Olta vazhdon të qëndroj me ne. Dea Michel është bashkuar studios, moderatore dhe ish banore e Big Brother. Përshëndetje, Dea, dhe mirë se erdhe në Fan Club. Mirë se u gjeta. Ish finaliste. Ish finaliste, më fal. Të përgëzoja për moderimin edhe të të uroja shumë sukses. Faleminderit, Dea, jo shumë mirë. Duke shumë bukur. Atëherë, ke qëndruar në fakt shumë kohë jashtë larg intervistave, përse kjo zgjedhje? Po, duke qenë se ne, ai Bigu jon pati shumë sukses dhe u përfaqë shumë dhe u diskutua shumë, pas gjitha saj zhurme, jam fokusuar pak të punët e mia, të bizneset e mia, edhe kam gjetur atë paqen brenda vetes. Heidi, si datë të thëja, ne kemi disa fansa që janë të përbashkët, edhe duhet të bëjmë një përshëndetje sot, sepse më shkruajnë her pas here, të duam dhe ty dhe Heidi shumë. Patjetër, përshëndetje. Përshëndetje nga Fan Club. Se janë shumë të mirë, nuk heqin dorë. Vërtet shumë të mirë. Atëherë, Bigun mendoj e ke ndjekur dhe pam Gjesin Eglin duke folur në një moment të publiciteti ku sqaronin çfarë po shohim, dy njerëz të dashuruar, dy njerëz që e kërkojnë njëri tjetrin, që duan të sqarohen, duan të afrohen, çfarë shohim Dea? Kur i shikon kështu duken, sidomos te ky klip i fundit që po përpiqen të sqaroheshin, duken shumë të këndshëm bashkë, edhe kjo është ajo gjë që ndoshta ti bie dhe beson një moment që kjo gjë mund të funksionojë. Por që nga fillimi ata të dy kanë kërkuar gjëra të ndryshme nga njëri tjetri, kanë folur një gjuhë shpirtërore të ndryshme dhe nuk janë kuptuar dhe kanë përfunduar në një situatë që është toksike. Dhe Egli vetë thotë që unë pres nga ty që të befasohen, pra dhe ajo e di dhe ndjen brenda vetes që kjo gjëja nuk ka shumë gjasa që të funksionojë dhe do ishte një befasi nëse do funksiononte. Analizojmë në fakt çdo fjali, thotë betohu për motrën që me mu nuk e ke lojë, është e tepërt? Po ndoshta është ajo frika që një vajzë kur ndjen për një djalë, është ajo frika që mendon që ky ndoshta po luan me ndjenjat e mia, sepse ai gjithmonë ka qenë pak më i shkëputur. Nuk po them që ai ka luajtur, sepse nuk e mendoj Gjesin që është një djalë i pa shpirt, mendoj që ai është një djalë i ndjeshëm dhe me zemër të madhe, por që duke qenë se ka qenë më i shkëputur emocionalisht, nuk ka qenë aq i përfshirë, siç e ka thënë dhe vet. Mund edhe në disa momente ta ketë përdorur këtë gjën për vëmendje, jo për argëtim se është e shëmtuar, po diskutojmë pak çfarë do të ndodhi nga ky moment në diskutim, se janë pamje ekskluzive që ne mund të i transmetoni Molta aty si e mendon. Atëherë unë mendoj një çift shumë i dashuruar për lojë, vetëm në kuadër të lojës. Një çift që ka luajtur, që Egli ka aktruar që nga fillimi. Jo, se besoj ajo është. Olta ti e grua vetë dhe ka mundësi ta përfundoj. Atëherë nëse ju quheni Olta apo ja u le juve. Tani ta përfundoj unë mendimin tim, sido që të jetë dhe i gabuar, më lë të gaboj të paktën. Gabo. Ashtu. Atëherë. Gabim të mbar. Faleminderit. Unë
Unë, se më the je egër, tani po bëj me qetë, po bëhesh ti. Mendoj që Egli, do me thënë, e ka përdorur këtë pjesën në lidhje me Gjestin, ka dashur të fitoj pikë, ka dashur duke ditur që kur është futur Gjesti ka qenë, ka pasur shumë fan base, Egli e ka ditur që nga Big Kosova dhe ka dashur ta shfrytëzoj. Dhe jo se ka bërë keq, shumë mirë ka bërë, sepse loja atje ti shikon një lojtar që është i pëlqyer dhe do ta shfrytëzosh. Shumë mirë, po ka eskaluar shumë situata që ti të kërkosh një dashuri të pamundur duke tjetri duke ta vënë në dije dhe ti të shkelesh mbi veten tënde, mua kjo nuk më duket dashuri, më duket aktrim i kthyer në obsesion nga ana e Eglit. Sepse mua nëse njeri më mbyll rrugën dhe më thot nuk të dua, atëherë unë e kam marrë përgjigjen. Por edhe Gjesti e ka luajtur, jam dakord. Edhe Gjesti ka luajtur sepse ka dashur të luaj, nuk e ka mbyllur rrugën 100%. E ka lënë gjithmonë të hapur. Flasim për çfarë do ndodhi në fakt në vazhdim. Në vazhdim